Prandaj, le ta përdorim një standard. Standardi i dështimit në agendën legislative dhe përgjegjësia për dështimit është qeverisë dhe koalicionit qeverisës. Mungesa e bashkëpunimit dhe koordinimit me opozitën prapë mbetet përgjegjësia e qeverisë dhe e partive të pushtetit. Pra, t'i kem qarta adresat për problemet cilat po shfaqen në këtë kuvend dhe në vend, dhe të merren përgjegjësitë ashtu siç janë. Sepse kur po keni interes me miratu ligje të cilat shkaktojnë probleme në Kosovë, po merreni kollaj vesh me listën serbe. Ndërsa për çështje tjera filloni dhe vajtoni si kuvendin tonë si jo, kuvendin tonë si jo, po ju si pushtet po dështoni me realizu agendën legislative. Faleminderit.